2020. Pra ky ka qenj nga episodet që spak e nxjerr si një rast flagrant i lidhjeve të Artan Hoxhës me Suel Çelën. Atëherë ky emision që ju e bëni publik në këtë rast, nuk dëshë ta bëjmë publike, por tashmë bë publik. Është një emision i cili zbërthen skemën e manipulimit të opinionit. Është një YouTube ai, nuk e kemi nxjerr nga arkivat e. Më e ka publikë dhe është shumë mirë thotë, nuk e ka pse po e nxjerr, s'ka lidhje. Po po. Edhe jo më është në dosjen e Spakut, po tash kërkosh tak, po tash më kemi të gjallë. Po, dakor, më dakor. Ashtu siç na është. Ky është rasti për cilën Spak i referohet, po. Ky është rasti që por ky rast i dhën tani dal vivo në analizë do t'i bëjmë ne, na zbërthen mënyrën se si manipulohet një hapësirë publike. Në funksion të, në këtë rast të një grupi kriminal. Pa. Por unë nuk i qëndroj rastit konkret, po i qëndroj fenomenit. Këtë ngjarje, ne e kemi shumë prezent në media shqiptare. Dhe ky lloj manipulimi nuk është gjë tjetër, vetë se një ngjarje shkëputur një realiteti që kemi në Shqipëri. Po. Sepse i rrallë kam parë unë edhe gazetarë tjerë, dhe nuk është rast i parë që Tan Hoxha del me kaq besueshmëri, që tashmë, kur ti e dëgjon atë emision, thua nga i di gjitha këto. Kur më hapin materialin e Spakut, në rezulton gjitha informacionet i jepen dhe dal vivo. Dhe ai duke folur i dërgoj fotografia. Dhe stara të tila është... Kjo është punë e gazetarit, o Meqe. O Meqe. Dhe më thënë, drejtori im, kryeredaktori im, unë ndërkohë që jam gazetar ose Denisi, ka një kryeredaktor aty mbrapa që i thot Denisit që i dali emisioni shumë herë më i mirë, shiko thuaj këtë, hiq këtë, bëj këtë. Ku është tani në rastin konkret, për ta mbaroj. Dua ta hasuja. Në rastin konkret, Tan Hoxha që është gazetar kronike, nuk është gazetar i kulturës ai. Nuk po flet për Picasso ai, ai ti po flet për krimin. Në rastin konkret ti mund të më thuash mua pse po flet me një kriminal? Që në atë kohë do sa ishte kriminal, se sot e bën kriminal atë. Se atë është 2017-ën, Suel Çela ishte rrugëve të Elbasanit, ma dhe jo dhe në 2022-shin, dhe në 2023-shin. Që të kuptoj atë, atë e dashur. Okej, jo të më ndihmosh mua, por në qofë se do të ndihmosh mua, do të lexosh faqen e Spakut për këtë, dhe do shofësh që për para se të ndodhë kjo ngjarje, ka një komunikim midis Tan Hoxhës dhe Çelës. Edhe? Dhe Tan Çela i thot, do t'jap një material që ati BK-s, kryeministri i Shqipërisë, t'ja futim sa krau. Edhe? Hë? Dhe ky material i po di se po ja fut sa krau, i pa filtruar, do të vinë edhe këtë. Okej. Jo do replikoj unë tani. I pa filtruar, i jepet direkt në media. Dhe në bisedë është, mbasi ti ta japësh këtë, do të vijë dikush, thotë, do të sjellë zarfin, ë? I cili nuk do të jetë nga njerëzit tanë, pra nuk do të jetë i dukshëm, edhe po do të vijë edhe i jep edhe emrin. Dhe mbasi bëhet emisioni, një zarf vetë në dorë të Tan Hoxhës, sipas Spakut gjithmonë po them. Po, po. Pra, kjo që po them unë, nuk ka të bëjë me atë që jo pa qëllime ka bëjë parë. Pa gjysma e parë, sepse... gjysma e parë është punë e gazetarit që të komunikoj me, edhe me Bin Ladenin, po mu dha mundësia ti se gjallë, do intervistoja. Tu në atë pun kam dhe Denisi atë pun ka. Ja, këtu pritë se kapim juristët sa është... Jo, jo, për të intervistu, për të marrë... Jo, e qartë, gjë. Oke, pastaj, për të verifiku ato informacione dhe për t'ja është gjë tjetër. Mandër preve, mandër preve. Pra ndaj të da shpjegoj juristi, po. Në qoftë se... Jo pa qëllim thash, ne duhet të analizojmë gazetarin të shkëputur, gazetari po më këtë detyrë ka, të çbirëlojë dhe të gjejë çdo lloj burimi informacioni dhe të ruaj burimin e informacionit. Patjetër. Është i shenjtë burimi.